Pas 25 vitesh pas hekurave u shlarguar nga burgu i shefi mafias Giovanni Brusca, besnik i kreut të liderve të Cosa Nostras Totorina dhe një nga vrasësit e gjukacit Giovanni Falcone, i arrestuar që në vitet 1996 dhe më pas bashkëpuntori i drejtësisë, ai kalon përfundimisht qelin ditën e gjeshme, duke shkaktuar jo pak reagime në shtetin fqinj. Për shkak të sjelljes së mirë dhe bashkëpunimit me autoritetet gjyqësore, Brusca u lirua një vit para se të vuante të gjithë dënimin. Ai njihet ndryshe me pseudonimin Deri dhe me 23 maj 1992 ishte ai që aktivizoi bomben për të vrarë gjyqtarin Giovanni Falcone, gruan e tij Francesca Morvillo dhe tre agentë shoqërimit, Rocco Dicilio, Vito Schifani dhe Antonio Montinaro. Ai gjithashtu kishte një rol kryesor në vrasjen e Giuseppe Di Matteo, të miturin që e rëmbyen dhe më pas i dogjën trupin me acid, duke tronditur të gjithë Italinë. Reagimet për lirimin e tij kanë qenë të shumta, ku gjithë familjarët dhe bashkëpunëtorët e gjykatësit e kanë quajtur vendimin një fyerje për viktimat. Është një fyerje për njerëzit që vdishën atë masakër. Kanë kaluar 29 vjet nga ajo ditë, por as Falcone as gruaja e tij, as djem që e shoqëronin atë, nuk do të mund të kthehen më në jetë. Ndërsa Maria Falcone, motra e gjyqtarit Falcone, pas lajmit për lirimin e Bruskas, u shpreh se ky ishte ligji, por gjyqësori duhet të jetë vigjilent pas lirimit. Gjykatësi heroi antimafias italiane Giovanni Falcone u vra me 23 maj 1992, në atë që njihet si masakra e Kapaçit, ku vetura me cilën ai po udhëtonte me gruan dhe tre truprojat personale shpërtheu pasi ishte vënë një gjysmë toni eksploziv. Që nga ai moment, Falcone është simboli italian i luftës ndaj mafias së bashku me mikun dhe kolegun e tij, Paolo Borsellino, i cili po ashtu pas disa muajsh u vra nga mafia.